Ideja nuk mjafto dhe ka shumë rëndësi partneriteti, qoftë edhe jo formal, po informal. Ajo skuadra që ti ke në fillim. I'm a sustainable development specialist and permaculture designer, and half American, half German, but living here in Albania and love it. Në sektorin e pagesave nuk bëhet më fjalë për evolucion, po bëhet fjalë për revolucion. Pra çdo gjë që revolucionarizohet nuk është më domeni bankave, sektori pagesave, po bëhet shumë më fleksibël, po hyn në lloj kompani teknologjike, të cilët duan të hyjnë, sikurse dhe operatorët celular duan të hyjnë te sektori financiar. Është dhe testuar në gjithë eksperienca e këtyre viteve. Asnjëherë platformën më të mirë që mund të kesh teknologjike, bankare e tjerë, do përshtatje me tregun ku ti vepron. Asnjëherë nuk është copy-paste që ti ta marrësh dhe ta implementosh direkt. Që ta bësh një produkt e para të mirë implementuar dhe e dyta të suksesshëm, do shumë njohuri të tregut lokal dhe investim në resurse për ta bërë të mirë. Quhem Tony Talanti, kam bërë një app dhe jam founder i Easypay. Të bëj këtë të suksesshëm është që portofoli i shërbimeve tuaja duhet të jetë sa më i madh. Sa më shumë shërbime të ofrosh që të mund paguash me atë metodë pagese, aq më popullor bëhet. Dhe ne kemi akoma rrugë përpara për këtë, sepse që të hudhësh një produkt të ri në treg ose një shërbim të ri ka kërkon shumë punë. Që nga pjesa e negociatave për ta kapur njerëz si shërbim, pastaj pjesa e implementimit për ta bërë të mundur dhe pastaj pjesa e marketingut, në fund që ta bësh sa më popullor. Për të garantuar suksesin e para, duhet të kesh patjetër diçka konkrete në mendje dhe një treg minimal të garantuar. Përndryshe, shumë e vështirë.